është ndoshe mirë. Wow, morëm një lajmë po. Kim Jong-u që nga shëndosh e mirë. Kim Jong-uni. Kim Jong-uni. A i buri shkurtër me ato flokët si tasë. Atëherë, udhëheqësi i Koresë Veriut, Kim Jong-un, është i gjallë dhe shëndosh e mirë. Të paktën kështu ka thënë Moon Chung-u, Moon Chung-u, këshilltari special i sigurimit kombëtar të presidentit të Koresë së Jugut, Moon Jae-in. Ai bën thirrje për mos përhapje të lajmeve në lidhje me shëndetin e liderit pra koreano-verior Kim Jong-un. Kim Jong-un, në një takim me dy herë të mbyllura gjatë ditës së djeshme, Kim, të gjithë me Kim që nga këta, Kim Chen Chuli, ministri përgjegjës i marrëdhënieve mes Koresë së Veriut dhe Koresë së Jugut, u tha zyrtarëve të tjerë se pavarësisht zërave në mediat ndërkombëtare nuk ka asnjë dyshim në lidhje me aktivitetin e Koresë së Veriut. Çfarë morën vesh nga ky lajm që ai që nga gjallë nuk ka vdekur. Kim Jong-un, të gjithë me Kim këta.